Përshëndetje, kjo është revista televizive e mbrëmjes në Top Channel, ku ndër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Ngjarjet e rënda në Francë dhe Belgjik, ku protagonistë ishin pjesëmarrës në ushtrinë islamike në Siri dhe Irak, kanë bërë që shërbimet antiterror në Shqipëri të forcojnë monitorimin e xhihadistëve të kthyer në vend, për të parandaluar akte terroriste si dhe për të mos lejuar sërish të rikthimin e tyre në zonat e luftës. Në samitin e vendeve pjesëmarrëse në koalicionin anti-ISIS në Londër, John Kerry deklaroi se është ndalur hovi i militantëve dhe është marrë 700 km territor që kontrolloi prej tyre në lindjen e mesme. Ndërkohë ministri i jashtëm italian tha se rreziku më i madh është infiltrimi i terroristëve me anën e emigracionit. Prej më shumë se një viti gjykata e lartë zvarit procesin e 21 janarit, por edhe një kallëzim ndaj policisë për mosbatimin e urdhrit të prokurorisë për ndalimin e gardistëve sërish nuk është marrë ende në konsiderat nga prokuroria. Top Channel sjell dokumentat me urdhër arrestin e prokurorisë për Ndrea Prendi në 22 janar 2011 që policia refuzoi ta zbatonte. Një vendbanim i lashtë në Koman i periudhës para bizantine që konsiderohet si urlidhse mes ilirëve dhe shqiptarëve rrezikohet nga ndërtimi i trasesë së një linje të tensionit të lartë energjetik. Forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kërkon zhvendosjen, reagon edhe Ministria e Kulturës. Pas negociatave që zgjatën me orë të tëra, minatorët e Trepçes vendosën të dalin nga nën toka dhe të pezullojnë grevën e tyre. Ata i kanë vënë dy kushte qeverisë Mustafa, që pronësia e Trepçes të mos negociohet me askënd dhe për asnjë çmim, si edhe qeveria duhet i raportojë atyre çdo muaj për punën që po bën. Ngjarjet e rënda në Francë dhe në Belgjik, ku protagonistë ishin persona që kishin qenë pjesëmarrës në ushtrinë islamike në Siri dhe në Irak, kanë bërë që shërbimet antiterror në Shqipëri të përforcojnë masat për monitorimin e xhihadistëve të kthyer nga zonat e luftës. Burime pranë këtij shërbimi bëjnë të ditur për Top Channel se janë bllokuar të gjitha mundësitë që ata të rikthehen në Siri, por edhe mundësia e përfshirjes në akte terroriste brenda vendit është thuajse zero. Ushtarët xhihadistë shqiptar të kthyer nga Siria janë të gjithë në vëzhgim dhe mundësia e rikthimit të tyre në front apo angazhimi i tyre në veprime terroriste brenda vendit është pothuajse zero. Skema e re e antiterrorit dhe shtimi i numrit efektive jep sigurinë e plotë dhe për partnerët ndërkombëtar se izolojnë të gjithë luftëtarët shqiptarë kthyer në vend. Përjashtim bëjnë ata që nuk janë të identifikuar dhe përveç tyre edhe ushtarët e identifikuar por që nuk kthehen në Shqipëri, por në ndonjë shtet tjetër. Gjatë vitit fundit në vend janë kthyer më shumë se 20 ushtarë të plagosur, të cilët kanë marrë mjekimin në spitalet shqiptare, janë intervistuar nga policia sekrete dhe janë mbajtur në vëzhgim. Burime brenda antiterrorit thonë se është zero mundësia e riaktivizimit të tyre. Nëse përdorin pikat e kalimit kufirit ata ndalohen, por edhe mundësia për të shkuar në luftë sërish duke ndjekur rrugë të kalimit palishëm të kufirit bie poshtë. Në Shqipëri janë kthyer edhe luftëtarë të tjerë nga Siria, të cilët kanë ndërprerë aktivitetin e tyre, por luftëtarët e rinj mbeten ende një problem. Pavarësisht goditjes së disa grupeve të imamëve që ndihmonin për t'i dërguar ata në fronte lufte, sërish ka dyshime për nisje të vullnetarëve. Policia sekrete shqiptare dhe shërbimi informativ në vend nuk ka asnjë sinjal të përfshirjes së tyre në ndonjë akt terrorist brenda vendit. Pas ngjarjeve në Francë dhe Belgjik, monitorimi i tyre është shtuar edhe më shumë, duke patur parasysh faktin se ata që ekzekutuan akte terroriste kishin qenë luftëtarë në Siri. Këtë rrezik e përmendi edhe ambasadori i ri amerikan në deklarimin e parë publik, duke thënë se të kthyerit nga Siria dhe Iraku përbëjnë rrezik për vendet e tyre. Një 30 vjeçar shqiptar u arrestua nga policia në aeroportin e Catania sepse zotëronte dokumenta të falsifikuara, por nga kontrollet ka dalë se 30 vjeçari ishte denoncuar edhe në 13 janar në Malpensa, sepse edhe në atë rast u gjendën dokumenta të falsifikuara me të cilat donte të jepte në bordin e një avioni për të udhëtuar drejt Londrës. Shqiptari kishte një aparat ku ishin ruajtur disa foto të tij me një tjetër person, ndërsa mbani në duar një armë automatike Kalashnikov. Kjo gjë ka sjell alarmin e policisë italiane, e cila dyshon se bëhet fjalë për një terrorist, ashtu siç kanë shkruar menjëherë edhe mediat kryesore në Itali. Ky ndalim vjen pak ditë pasi shtypi italian kishte shkruar se në Rom dhe në disa qytete të tjera veprojnë prej kohësh celula me xhihadistë shqiptar dhe kosovar që rekrutojnë njerëz për llogari të shtetit islamik për të luftuar në Siri dhe në Irak. Në samitin e vendeve pjesëmarrëse të koalicionit anti-ISIS në Londër, sekretari amerikan i shtetit John Kerry deklaroi se është ndalur hovi i militantëve. Ndërkohë ministri i jashtëm italian tha se rreziku më i madh është infiltrimi i terroristëve me anën e emigracionit, por ti ngatrosh këto të dyja, theksoi ai, është një idiotësi. ISIS nuk është vetëm një problem i lindjes së mesme, por i gjithë botës. Kështu deklaroi sekretari amerikan i shtetit John Kerry pas mbarimit të samitit anti-ISIS që u zhvillua në Londër.
Kerry shtoi se situata e terrorizmit po shkon drejt përmirësimit, edhe pse militantët nuk tërhiqen nga radikalizmi që i karakterizon. Puna e koalicionit ndërkombëtar kundër ISIS e ka ndaluar hovin e militantëve. Përtej, në lindjen e mesme kemi arritur të marrim 700 kilometra territor të kontrolluar nga xhihadist. Si një nga prioritetet tona kryesore është mbledhja e një fondi ndërkombëtar për dërgimin e ndihmave humanitare atje. Po shkatrojmë kapacitetin e ISIS për rafinimin e naftës, që pengon financimin e tij nga tregtia e këtij produkti me shumë vlerë për ta. Sekretari amerikan bëri të ditur se janë shkatërruar disa celula terroriste në Europë. Qeliza me luftëtarë të huaj janë goditur në Austri, Malajzi, Kosovë, ndërsa në vendet e tjera si Gjermani dhe Angli, luftëtarët e huaj janë ndjekur penalisht. Ndërsa ministri italian i punëve të jashtme Paolo Gentiloni u shpreh se rreziku më i madh është infiltrimi i terroristëve me anë të emigracionit. Mirëpo Gentiloni u shpreh se të ngatërosh terrorizmin me emigracionin është një idiotësi. Të argumentosh se në mes të 10 mijëra njerëzve të dëshpëruar që mbërrin në brigjet e Italisë ose kujdo vendi tjetër me anë të varkave, strehohen militantë armatosur me Kalashnikov, nuk ka sens, tha Gentiloni. Çka sipas tij, përkthehet se nuk përjashtohet fakti që në situatën aktuale nuk mund të ketë rrezishe mbi të cilat vëzhgojnë shërbimet e inteligjencës dhe aparatet e sigurisë. Mirëpo ministri italian i jashtëm shtoi se kjo nuk është vetëm një betejë sulmesh luftarake, por është gjithashtu një betejë kulturore për keq interpretimin e Kuranit nga ana e xhihadistëve. Më herët në samit, shefi diplomacisë britanike, Philip Hammond, këmbguli se fushata ajrore duhet intensifikuar. Koalicioni anti-ISIS si mbylli bisedimet e tij për hartimin e një politike të re përballë terrorizmit. Të nxitur nga zhvillimet e fundit të përgjakshme në Europë dhe në lindjen e mesme, ministrat e jashtëm të 22 vendeve kanë ndërmarrë hapa konkret për sfidën kundër ISIS. Fokusi i vërtet i konferencës së Londrës ishte krijimi i një grupi ekspertësh i cili do të përqendrohet tek shkëmbimi i informacioneve, me qëllim që t'u ndalojë udhëtimin e individëve të dyshuar për terrorizëm. Prej më shumë se një viti gjykata e lartë zvarit procesin e 21 janarit, por edhe një kallëzim ndaj policisë për mosbatimin e urdhrit të prokurorisë për ndalimin e gardistëve sërish nuk është marrë ende në konsiderat nga prokuroria. Top Channel sjell dokumentat me urdhër arestin e prokurorisë për Ndrea Prendi në 22 janar 2011 që policia refuzoi ta zbatonte. Zyrtarisht prej një viti e 4 muaj, shkolligji penal të cilit i ka nënshorti për të gjykuar 21 janarin, është ende duke studiuar dosjen, ndaj ish komandantit të gardës Ndrea Prendi, oficerit Agim Lupo dhe Margarit Kumes. E me sa duket ky studim e ka lodhur aq shumë gjykatën e lartë, sa që prej tetorit 2013 ende nuk ka mundur të caktojë asnjë datë se kur do të çelet gjykimi i kësaj çështjeje sensitive. Kjo harresë, e cila evidentohet edhe në kalendarin elektronik, tregon rastin tipik se si zvariten proceset gjyqësore në Shqipëri. E në një kohë që nuk është dëgjuar ende zëri i drejtësisë në shkallën e 3 të gjyqësorit për vrasjen e demonstruesve, Faik Myrta, Iziver Veizi dhe Kuran Deta, në të njëjtin ngërç ndodhet edhe prokuroria, që prej 21 janarit 2011, prokuroria nuk ka gjetur ende se kush e vrau demonstruesin e 4, Alex Nika. Dosja për Nikën vijon të mbetet pa një autor të dyshuar, pavarësisht një ekspertimi hetimor të kryer në vendngjarje, prej nga ku nuk u arrit të provojë se nga cili pozicioni i kryeministrisë është qelluar me armën që i mori jetën Nikës. Po në vend qëndroi anetimet edhe për çështjen tjetër të kallëzuar nga policia e shtetit, kundër 2 ish zyrtarëve të policisë, Hysni Burgaj dhe Agron Kuliçaj. Kjo dosje ka në fokus përplasjen që ndodhi mes policisë dhe prokurorisë, gjatë kohës kur policia nuk ekzekutoi 6 urdhëndalimet e firmosura nga grupi i hetimit, mes tyre edhe për Ndrea Prendin. Por ndërsa aso kohë zyrtarët e policisë pohuan se refuzimi u bë për shkak të një lapsusi në kërkesat shkresore të prokurorisë, Top Channel sjell dokumentin e datës 22 janar 2011, në të cilin prokuroria me këtë urdhër ndalimi përcjell Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit urdhëron ndalimin e komandantit të gardës. Ky dokument nuk ka asnjë lapsus, çka hedh poshtë pretendimin e zyrtarëve të atëhershëm të Policisë së Shtetit. Madje në dokumentat që Top Channel disponon, një shkresë përcjell nga ish kryeprokurori i Tiranës Sokol Malaj, zyrtari ka replikuar në atë kohë me argumentin se në urdhrin e ndalimit për shtetasin Prendi nuk evidentohet problemi i lapsusit. Emri i tij, thot Malaj, përmendet funde krye dhe policia e shtetit nuk ka patur asnjë shkak, qoftë edhe hipotetik, që të ketë dyshime në identitetin e personit. Mbi këto veprime dhe mosveprime të 2 zyrtarëve të policisë, Burgaj dhe Kuliçaj, aktualisht të kallëzuar që prej muajit korrik 2014, prokuroria thot se ka nisur hetimet
por pavarësisht se kanë kaluar muaj, nuk ka ende një konkluzion përfundimtar. Asnjëri nga dy zyrtarët nuk është pyetur ende, ndërsa i pyetur nga Top Channel për këtë çështje, këshilltari i prokurorit të përgjithshëm nuk dha asnjë koment. Pas deklaratave të forumit të trashëgimisë kulturore për qytetin arbror të Komanit, Ministria e Kulturës reagoi përmes një njoftimi për shtyp ku thekson se nëse misioni i arkeologëve do ta kishte konsideruar të palejueshme ndërhyrjen në hapësirën ku kalojnë shtyllat e tensionit lart, do e kishte shtrirë zonën A edhe më tej dhe Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë do ta kishte gjykuar dhe vendosur në përputhje me propozimin e tyre. Sipas Ministrisë së Kulturës, mundësia e një zhvendosje edhe nga zona B ndose e pa justifikuar ligjërisht u ngrit dhe u diskutua gjatë në Këshillin Kombëtar të Arkeologjisë me përfaqësuesit e OST-s, ku argumentua se në atë zonë kalon edhe linja ekzistuese e tensionit të lartë Koman-Elbasan. Po ashtu duke qenë se në atë teren është tashmë e hapur traseja për linjën ekzistuese, do të shfrytëzohet kjo trase për linjën e interkoneksionit Shqipëri-Kosovë. Zhvendosjet e linjës bëhen të pamundura dhe kërkon rishikim total të projektit me rëndësi mbarkombëtare dhe rajonale, që sjell dy pasoja të mëdha, një kosto shtesë prej qindra mijëra euro nga buxheti i shtetit, si edhe vënje në rrezik të marrëdhënieve kontraktuale me qeverinë gjermane që është edhe financuese e këtij projekti me rëndësi strategjik dhe me kosto shumë milion euro, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Kulturës. Seja e fundit e gjithçkaje që ka ndodhur gjatë ditës. Fakte të reja, argumenta të thelluar, intervista, komente, analiza, të ftuar, lidhje të drejtë për drejta, faqet e para të gazetave dhe mediave të njohura botërore, dhe padyshim lajmet më të fundit vijnë ndryshe në Top Channel. Nga data 1 shtator, çdo ditë nga e hëna në të premte, në orën 00:15, revista e mbrëmjes. Dhe për shqetësimin e bërë publik në lidhje me vendbanimet e Komanit, e ftuar me mua në studio është zonja Etleva Nallbani, arkeologe studiuese shkencore dhe njëkohësisht bashkëdrejtuese e misionit arkeologjik në Koman. Përshëndetje, zë mirë se erdhët zonja Nallbani. Mirë se ju gjeta. Do ta nisim këtë bisedë në fakt para se të flasim për rrezikshmërinë që i kanoset nga ky projekt zonës vendbanimit të hershëm të Komanit, me atë që do doja në radh parë ta vlerësojmë si cilat janë vlerat arkeologjike dhe historike të kësaj zone dhe pikërisht pse është kaq i rëndësishëm ky vendbanim i hershëm. Edhe tani mua më duket sikur e përsëris në fakt, po Komani është konsideruar gjithnjë si vendbanimi mitik i shqiptarëve, si themi është vendbanimi i cili nëpërmjet zbulimeve të këtij vendbanimi ka marrë emër një qytetërimi tërë në Ballkanin Perëndimor. Kur themi tërë, do të thotë kur thuhet i tërë, do të thotë se janë një sër nekropolesh dhe një sër vendbanimesh që kanë dhënë materiale totalisht të krahasueshme me këtë nekropol, me atë të Komanit. Po meqense Komani është më i madhi, të themi, deri tani nga këto nekropole, dhe i pari i zbuluar, atëherë ky është ky qytetërim që i dha emrin të tjerave. Është qytetërimi që të gjithë studiuesit ja kanë veshur me të drejtë arbrëve mesjetar, do me thënë, vazhduesve të ilirëve dhe paraardhësve të shqiptarëve. Prandaj në aspektin historik është është një aset arkeologjik për Shqipërinë që është shumë i rëndësishëm, sepse pikërisht jo vetëm që bën këtë lidhje, por është një vendbanim tani që po nga zbulimet e fundit kuptohet që është një qytetërim i tërë, do të thotë që është një qytet me kisha, me shtëpia, me punishte, me punishte punimit të metalit, të punimit të qelqit, me furra. Do të thotë se këta njerëz me objektet banorët të varrosur me objektet e tyre në vare, do të thotë se këta njerëz kanë pasur një cilësi jete, një ekonomi të zhvilluar që i bën këta të ndërtojnë, të kenë këtë fuqi ekonomike për të mundur të ndërtojnë një qytetërim, një qytet të tillë. A duket se ne e njohim pak Komanin? Shumë pak. Dhe pse kaq pak? Dhe kush është ndryshimi i Komanit me zonat e tjera arkeologjike që ne i njohim dhe i kemi le të themi të përditshme, Butrintin, Apolonin apo zonat të tjera? Tani, arkeologjia mesjetare në gjithë botën vuan çik më tepër, nuk vonë ka hyrë në të themi në trajtimin e mirë fillt arkeologjik. Mesjeta është konsideruar më tepër për tekstet. Pikërisht, kjo soi mesjete, të themi, ose këto shekuj përbën rëndësi, sepse janë shekujt e parë të mesjetës kur tekstet mungojnë, janë shumë të pakta. Dhe prandaj arkeologjia flet shumë më tepër se sa tekstet. Dhe
Prandaj një arkeologji e zhvilluar, vendbanimet e zhvilluara kanë më shumë rëndësi. Komani njihet pak, sepse i është bërë, të themi, është gërmuar pak, është gërmuar vetëm në mbas 1850 e këtej, domethënë nga studiues dietar që ishin diletant, të themi, në arkeologji. Gërmimet e pare janë të Ugolin, të De Grandit, të ish konsullit francez në Shkodër, në 1898, dhe pastaj është marrë nga arkeologët shqiptar, nga Hënas Pahiu dhe Skënder Anamali në 61 dhe 80-83. Të cilat janë gërmimet e fundit? Të cilat janë gërmimet e fundit para misionit tonë, normalisht. Misioni ynë funksionon, për herë të parë unë kam shkuar në 2002, por në 2005 kemi bërë një survey të vogël dhe në 2007, akoma më i madh, 2008 është ndërtuar si projekt i vërtet, domethënë ka 7 vjet që Komani gërmohet sistematikisht çdo verë. Atëherë, njihet, përsëri të themi, njihet pak. Kush bën histori mesjetare e njeh shumë. Ndërsa, të themi, për turizmin ose për banorët e zakonshëm njihet pak. Sepse një vend banim, domethënë, për historianët njihet shumë, pikërisht për rëndësinë që prezanton. Ndërsa, dhe mësohet, them gjithnjë, është mësuar në shkollat e Ballkanit, është në tekstet mësimore, flitet për kulturën e Komanit. Aq e rëndësishme është kjo për mesjetën e hershme. Ndërsa njihet pak nga publiku, sepse nuk përbën akoma një vendbanim i cili të vlerësohet. Një vendbanim duhet gërmohet një herë, të restaurohet, të prezervohet, të konservohet, të restaurohet dhe pastaj të kthehet në të vizitueshëm pikërisht. Bëhen gjërat dhe paralel, dhe e mira do ishte të bëhet paralel, por sa ko që shiko që po heshim për të bindur për rëndësinë e Komanit, imagjino para se të bëhen gërmimet, si themi zbulimet e mëdhaja, si mund të bindësh. Dhe gjithë të bisede jona, por edhe misioni juaj publik, së bashku me kolegët e tjerë është për shkak të një projekti ku do të kalojë linja e tensionit lartë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Para se t'ju pyes për rrezikshmërinë e këtij projekti për të zonë vendbanim të hershëm. Nuk flitet për një zonë le të themi të ngushtë, por për një zonë të gjerë dhe madje edhe sipas reagimit të Ministrisë së Kulturës, pak orë para se ne të zhvillojmë këtë bisedë, flitet për një zonë e cila është e ndarë në zonën A dhe në zonën B. A jeni ju në dieni të kësaj çështje dhe si funksionojnë këto dy zona? Çfarë lejohet të ndërtohet në to? Atëherë, si që ti mos t'i ngatrojmë, linja e interkoneksionit fillon nga Kosova e përfundon në jug të Shqipërisë. Çështja këtu nuk diskutohet të pengojmë në linjën ose nuk po shtrojmë, problemi nuk shtrohet mos ndërtohet linja e interkoneksionit, të ndërtohet dhe shqyrozot. Ne diskutojmë të zhvendoset një segment i kësaj linje në mënyrë që vendbanimi mos ta pësoj nga ky segment. Një procedurë e tillë ndiqet në të tërë botën, në të gjithë botën, në një vendbanim që studiohet në mënyrë të programuar dhe që ka një prezanton një pasuri të tillë, do me thonë, gjithnjë linja e tensionit të lartë shvendoset, sepse ndryshe ti e mbyt vendbanimin. Kjo është çështja. Ndërsa për sa i përket zonifikimit, problemi është i tillë. Zonifikimi nuk ka ekzistuar. Zonifikimi Komani ka qenë i mbrojtur nga shteti shqiptar në vitet 63, duket të shpallur në mbrojtje, pikërisht si rezultat i gërmimeve të Hënas Pahiu të 61-shit. Dhe është konsideruar i mbrojtur nekropoli i Komanit dhe e ashtu quajtura Kala, të themi Citadela e Dalmaces, që në fakt ishte pika më e lartë, por që nuk ka Kala. Në fakt ne kemi zbuluar tjetër gjë tani, ka 2 kisha lartë. I pa qartë në ndarjen, si themi, në sipërfaqen e shtrirë. Pikërisht si rezultat i gërmimeve të reja, tonat, prej 7 vjetësh dhe të survejeve që kemi zhvilluar, ne kemi propozuar një zonifikim të ri, do me thënë një zgjerim të zonës së mbrojtur, në mënyrë pikërisht që ndërmarrje të tilla të mëdhaja, siç është interkoneksioni, ta ruajnë, ta shpëtojnë, do me thënë mos të ndërtohen të tilla, sepse kërkojmë mbrojtje, do me thënë duhet që zona të zgjerohen, të futet në mbrojtje, në mënyrë që interkoneksioni të mos kalojë. Këtë kërkojmë ne. Atëre, për ta bërë pyetjen më konkrete, çfarë rreziku ka ky vendbanim i hershëm nga kalimi i linjës së tensionit të lartë? Cilat janë rreziqet që ju i keni studiuar mirë? Atëre, rreziqet janë që kalimi i këtyre shtyllave, 4 diskutohet konkretisht në zonën vërtet të nxehtë, të themi, që korespondon me zonën B, po çrëndsi ka zona A e B. Zona B ishte Durrës që u shkatrua komplet një lagje e tërë, që në fakt qoftë edhe në zonën A nuk ke një pasuri të tillë të kësaj përmase si që doli lagja e Durrësit dhe që u fshi. Pra, për mua njëherë ligji nuk është i drejtë, që do të thotë zonë A e zonë B. Më thënë, një vendbanim o do ta ruash, o do ta shkatrosh.
Kjo është logjika e para. E dyta, në zonifikimin që ne kemi bërë pikërisht mbi bazën e këtyre rregullave që janë vendosur, më duket se ligji për trashëgiminë i fundit është i 2003-shit, atëherë, në zonën A mendohet që nuk lejohen asnjë lloj ndërtimi përveç atyre të karakterit infrastruktur, dhe në zonën B lejohen ndërtimet, por në mbikëqyrjen e arkeologut. Dhe ne në kuadrin e kësaj logjike propozuam këtë zonifikim. Do me thënë, në zonën B, e cila përkon me fshatin aktual, por dhe me lagje antike, ku kemi gjetur materiale antik, banorët të mund të zhvillojnë jetën e tyre, do të thotë që ndërtojnë shtëpi. Por kjo, linja e tensionit lartë, nuk është shtëpi, kjo është infrastrukturë dhe është gjigant energjetik. Ka një impakt që nuk e ka vetëm në bazën e saj, para e ka në bazë. Sa do ta hapësh gropën për të gërmuar. Pra është çështje interpretimi ajo që po e keq kupton këtë histori çfarë kuptoj. Nuk është ndërtim, është infrastrukturë. Kështu që dhe teori dhe pretekstet që më nxirren pse misioni arkeologjik nuk e propozoi të gjithën ta bënte zonë A, është e gabuar, nuk qëndron. Sepse edhe nëse do ta bënim ne të gjithë zonë A, përsëri KKA-ja do ta jepte lejen, sepse do thonte që është infrastrukturë. Atëherë mund ta ndërtojmë. Po le ka dhënë edhe Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë, ku në përbërje të tij ka dhe plot emra të njohur të arkeologjisë. Si e shpjegoni këtë fakt? Ka në këshillin, në përbërjen e këshillit. Në përbërjen e këshillit, nëse do jenë 100% antarët, por qoftë në këtë mbledhje që është bërë kur është marrë ky vendim, nuk kanë qenë 4 nga arkeologët që unë personalisht i konsideroj në mos njohës të drejt për drejt të Komanit, disa janë prej tyre, sepse është, për shembull, Luan Përgjita që është njohës i mirë i mesjetës, është arkeolog mesjetar, antik i vonë dhe mesjetar, do me thëmë për periudat antik i vonë mesjetar, por janë emra që në mos nuk njohin Komanin drejt për drejt, kuptojnë rëndësinë e madhe të kësaj gjë, sepse janë arkeolog të renit vërtet. Ndërkohë që antarët e tjerë më vjen keq, por nuk asnjëri prej tyre s'ka qenë mirë në Koman, e kam thënë këtë gjë dhe e përsëris. Ju në cilën mbledhje nuk keni qenë që është diskutuar në mbledhjen e dhjetorit dhe pse nuk keni qenë? Po, edhe kjo, pse duhet e para një herë, po të marrim, pse duhet isha unë kur unë depozitoj dosjen? Atëherë ky këshilli prandaj është që të kuptoj rëndësinë e kësaj vendimmarrje 1. E dyta, mua më është lajmëruar mbledhja në datën 10 për datën 12. Unë kam gjithë emailët, gjithë korrespondencën që kam mbajtur me sekretarin teknike të Këshillit Kombëtar të Arkeologjisë dhe jam pikërisht më është thënë, ne e dim që jeni jashtë. Prandaj si do ta zgjidhni këtë çështje për mbledhjen e 2 ditëve më pas. Do të thonë të mërkurën për të premten. Kishte vetëm një avion ditente që unë mund të merrja, por unë të premten kisha mbledhje me profesionale. Më falni, ta mbaroj. Nuk lajmërohet tjetri 2 ditë para për mbledhjen e para. E dyta, unë i kam nisur një email të gjithë antarëve të Këshillit Kombëtar të Arkeologjisë. Kam zbuluar që si kam nisur 2-ve se si kisha emailin, po të tjerëve të gjithë dhe i them mos e bëni këtë vendimmarrje, sepse është një rast që nuk ka precedent, është të shkatrosh vendbanimin arkeologjik të Komanit dhe ja kërkoj respektimin e zonifikimit dhe i cili ishte në propozim, gjithë nuk është i aprovuar, akoma s'është i aprovuar. Dhe i kërkoj të spostohen 4 shtyllat. Unë jam shumë e qartë. Unë bashkëdrejtuesja jemi shumë të qarta, që të dyja. Dhe ne kur themi ne, janë 20 specialistët pas nesh, është grupi arkeologëve që gërmon në Koman. Shqiptar, francez, gjerman, europian. Gjithsesi Ministria e Kulturës në një prononcim për mediat së fundmi thotë se hapja një traseje të re, po citoj, nga ajo ekzistuese do të ishte më e rrezikshme dhe do të kishte edhe një kosto më të lartë. Po ku e di Ministria e Kulturës sa kushton kjo punë? Nuk e di fare. Kjo nuk ka kundër argumenta kjo çështje. Domethënë kur diskutohet një problem, merren gjithë palët dhe diskutohet kjo gjë, palët e interesuara. Ministria e Kulturës nuk e di se sa kushton rruga, nuk e di se sa kushton traseja dhe ne nuk po kërkojmë ndryrimin e gjithë trases, po kërkojmë ndryrimin e një segmenti të trases. Dhe kostoja miliardëshe e kësaj e këtij interkoneksioni nuk për mua, unë nuk jam përfaqësuese shteti, jam një specialiste, por përsëri e gjykoj që nuk ka ajo vlerë e vogël për ndrimin e një projekti se nuk bëhet fjalë për shkuljen e shtyllave dhe zhvendosjen e tyre. Bëhet fjalë për ndrimin e ndryshimin e segmentit, mos të kaloj këtej, po të kaloj këtej. Kjo është i gjithë diskutimi. Dhe për më tepër që specialistët thonë që kjo gjë bëhet.
Atëherë, kjo kosto e spostimit, e zhvendosjes së kësaj traseje, nuk është e krahasueshme me koston e zhdukjes historike të Komanit. Këtë ditë them unë. Për një Ministri Kulture, për një Këshill Kombëtar të Arkeologjisë. Pastaj Ministria e Energjetikës mund të më thotë tjetër gjë, normal. Qartë, ka argumentat të tjerë. Shqetësimi juaj është bërë publik, është bërë mediatik, edhe kjo bisedë, po dhe të tjera që ju do t'jeni, nëse qeveria nuk do të ndryshoj projektin për këtë zonë, të cilin ju keni shqetësim, deri ku do të shkoj nisma juaj? Po do ta ndryshoj, sepse kjo nuk mund të shkatërrohet Komani për një linjë të tensionit lartë. Ka ju besoni që do të ketë ndryshim? Absolutisht. Keni kërkuar takim me kryeministrin, deri ku do të shkojnë? Jo, e kam njoftuar për çështjen. E kemi njoftuar, kam njoftuar, nuk e kam bërë akoma, jam duke e bërë me UNESCO, do lajmërojmë bankën që investon. KfW-n gjermane. Ne do t'i kalojmë të gjithë hallkat e duhura. Nuk mund të prishet një trashëgimi historike qindra mijëra vjeçare për një linjë, për disa shtylla. E kam thënë, ka kodra e male Shqipëria që të shtrish kablo me shumicë. Nuk do të kaloj në Koman, është e tmerrshme të kaloj në Koman. Të shpresojmë që edhe kjo bisedë kontriboi në këtë çështje dhe për një vendim që nuk do të prek këtë vëmendje të hershëm. Zonja Nabani, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve dhe faleminderit për besimin që do ndrojnë gjërat. Lajmet, intervistat, komentet, debatet, programet dhe spektaklet më të ndjekur të shqiptarëve vijnë tani në faqen e re të Top Channel. topvischannel.tv, një adres, dy faqe, e ndryshuar tërësisht. Njëra faqe tërësisht e dedikuar për lajmet, videot dhe edicionet informative. Gjithçka ju kërkoni të dini nga Shqipëria, Kosova, rajoni, bota, sporti dhe showbizi. Ndërsa në faqen tjetër, të gjitha programet e Top Channel në një strukturë të re, më thjesht për t'u gjetur, më lehtë për t'u ndjekur. Informacione për temat, të ftuarit dhe risit e çdo programi përpara fillimit të tij. Në video momentet kulmore, foto dhe çdo gjë tjetër më një herë pas përfundimit të tij. Vizitoni topvischannel.tv. Vetëm me një klik, gjithçka hapet përpara syve tuaj. Jeni me revistën televizive të mbrëmjes tu në Top Channel. Majoranca dhe opozita u përplasën në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë për aktin normativ të qeverisë që ndryshon buxhetin e vitit 2014. Demokratët akuzuan ministrin e Financave për abuzim me fondet, ndërsa Shkëlqim Cani u kërkoi që nëse ata besojnë te këto akuza, t'i çojnë në prokurori siç tha dhe ai që ka bërë edhe me para arsit me ministrin e Financave dhe ish-zëvendësin e tij. Kemi një akt normativ i cili ligjeron abuzime me fondet publike të kryera nga Ministri i Financave dhe ministrat e tjerë, dhe këtë bën ditën e fundit të vitit në shkelje të drejtë për drejtë të 4 neneve të ligjit për menaxhimin e sistemit buxhetor dhe do të përdorin votën tonë që të shpëtojnë lëkurën e vet. Do shpëtojnë lëkurën ministri, sepse pa votën tonë përgjegjësia do bjerë mbi të. Kushdo që ka zbuluar dëme, fajtor e tjerë, nuk duhet të rri me demagogji të ndërtoj fjali. Çdo gjë që është e qartë, është e turpshme që të mbahet qartësia dhe të mos çohet në prokurori, ashtu siç kam bërë unë. Detyrimet për pambetura nuk paguhen, por kontratat të reja lidhen në muajin dhjetor dhe paguhen me letër kredit, para paguhen punimin. Nëse ka firma dhe kompani që prej 2 vitesh apo 3 vitesh presin të marrin pagesat për punët e kryera, qeveria lidh kontratën dhjetor dhe i parapaguan punimin apo shërbimin në rreth 20 kontrata. Vetëm nga data 19 dhjetor e mbrapa. Ne akuzojmë pse nuk shlyem biznesin dhe nuk guxojmë të artikulojmë të vetmen fjalë, ndjes ndaj biznesit që ju ambajtëm 8 vjet para pa dhë. Pastaj, natyrshëm lind e drejta për të filluar, për të debatuar, pse nuk shlyem 72, po vetëm 35, vetëm gjysmën. Por spari është një ndjes e cila nuk ka ardhur asnjëherë publikisht.
Shkojmë në Kosovë ku pas negociatash që zgjatën me orë të tëra, minatorët e Trepçes vendosën të dalin nga nën toka dhe të pezullojnë grevën e tyre. Ata i kanë vënë dy kushte qeverisë Mustafa që pronësia e Trepçes të mos negociohet me askënd dhe për asnjë çmim, dhe se qeveria duhet i raportojë atyre çdo një muaj për punën që po bën. Minatorët e Trepçes kanë vendosur ta pezullojnë përkohësisht grevën e nisur 2 ditë më parë dhe nga e premtja t'i rikthehen punës. Në orët e pasdites të së ata kanë nisur të dalin nga nën toka. Zëdhënësi i kombinatit Trepça Musa Mustafa ka thënë përmes telefonit për Top Channel se minatorët nuk kanë hequr dorë nga greva, por vetëm e kanë pezulluar atë për t'i dhënë shans qeverisë që t'i përmbush premtimet dhe detyrimet që ka marrë. Sipas Mustafës, minatorët janë të pakënaqur me letrën e kryeministit dhe tani kanë disa kushte shtesë për qeverinë. Kushti i parë i grevistëve është që pronësia e Trepçes të mos negociohet me askënd dhe për asnjë çmim. Ndërsa kushti i dytë është që qeveria duhet të raportojë për çdo muaj në sindikatën e minatorëve për punën që bën për hartimin e legjislacionit për Trepçën. Nëse sindikata vëren ngecje të punës së qeverisë për Trepçën, sipas minatorëve greva do të rinisë. Edhe kryetari i Mitrovicës Agim Batiri, i cili ka qëndruar disa orë me minatorët, i ka lutur institucionet qendrore që të plotësojnë kërkesat e minatorëve. Kisha lut gjithë institucioneve të Kosovës që të marrin seriozisht apelin e timin personal dhe apelin e minatorëve që të bëjnë zgjedhje për Trepçën. Ju kisha lut bëjnë zgjedhje për Trepçën sepse gjendja është shumë. Vendimi i minatorëve për të ndërprer grevën u përshëndet menjëherë nga një deklaratë për shtyp e qeverisë, ku kryeministri zotohet se qeveria e Kosovës do të kërkojë përgjegjësi nga të gjithë faktorët që t'i kryejnë obligimet e tyre me kohë dhe të krijojnë kushtet që Trepça të aktivizohet me të gjitha potencialet e saj si një nga resurset më të çmueshme të këtij vendi. Minatorët grevistë të ajten kanë marrë mbështetje edhe nga rreth 2800 sindikalistë pensionistë të parakohshëm të Trepçes, të cilët shprehen gatishmëri për të futur në galerinë e minierës, por që nuk u lejuan. Në mbështetje të minatorëve grevistë të Trepçes, të ajten kanë dalë edhe disa nxënës nga shkolla fillore Aziz Sulejmani në pjesën veriore të Mitrovicës, bashkë me mësuesen e tyre Hateme Bellipoja. Kof nevoja edhe ne do të him në zgafil bashkë me këta prind ton, Baba Lord, Gjaja Lord dojt, me fat ju qoftë greva. Mësuesja dhe nxënësit e saj, të cilët kishin prindërit në grevë, kërkuan që të hynin në horizontin e 8 ku po mbahej greva për të dhënë mbështetje minatorëve për të cilët kishin përgatitur edhe një vjet. Me fat greva, Gjiganti Kosovës, punuar ditë e natë në horizont të 11 djersa juaj kur pa pushuar. Për Top Channel, Valmir Klaiqi, Mitrovic. Në fund shfletojmë edhe shtypin ndërkombëtar për sot. Depozita ekonomike e eurozonës për 9 muajt e ardhshëm do të shtohet me rreth 1 trilion euro. Sipas Business Insider, deklarata e drejtorit të Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi u mirëprit nga vendet anëtare të Europës. Mesatarisht, 60 miliard euro në muaj do t'i japin jetë ekonomisë së Unionit. New York Times raporton se Afrika, e cila për dekada me radhë ishte vendi më i prapambetur ekonomikisht në botë, tashmë nuk është. Gjatë dekadës së fundit, të ardhurat e Afrikës për frym janë rritur me një ritëm gati identik me ato të pjesës tjetër të botës. E gjithë kjo ka ardhur pas revolucionit që Afrika po bën lidhur me kultivimin bushësor të produkteve të ndryshme të cilat i tregton në përbot. Ministri francez i mbrojtjes konfirmoi se disa ish ushtar francez janë bashkuar ISIS. Madje sipas gazetës Telegraf, një nga komandantët tani është i emëruar në lindje të Siris si udhëheqësi i grupit të rekrutëve francez, ndërkohë disa ish ushtar të tjerë janë ekspertë të eksploziveve. Udhëheqësit e Japonisë deklarojnë se nuk kanë patur ende asnjë kontakt me ISIS-in për 2 pengjet e tyre. Sipas revistës Time, zyrtarët kanë thënë se ata po bëjnë maksimumin për të rënë dakord me ISIS derisa afati përcaktuar nga grupi terrorist të skadojë ditën e premte. Grupi militant islamik ka vendosur kusht Tokios që të paguajë $200 milion për jetën e 2 pengjeve nga Japonia. Ne kemi përfunduar edhe për sot. Faleminderit që na ndoqët, do të shihemi nesër në 00:15.